mirëdita shok, unë do na krasnici edhe kjo vlog i radhës. Pra, sot jem qu shumë më herët. Arsia pse jem qu sot më herët është se ja ka njës shkolla. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Pra, do të sot me shku në shkollë gjithqysh, edhe pse s'po më shku e teq, kur s'mu ka shku, vetë kësaj here heq. Por sot që i kom vesh tesha, që i vesha sot është që këtë duks, pantula dzi edhe qërapët e bardha. Edhe uniformë, edhe që t'jakne. Është e gotë edhe përmi që t'i durë qështë kështë. Pra, në sekshër në vlogën, zbësë i që kom e në gjithu në shkullë se nuk në lojnë me morë as telefonë as kur gjë. E taj me morë GoPro-n mujnë me në mujnë me në zonë të amë, taj edhe ma morë në taj su një gjithu as kur gjë. Nejse. Ejo, welcome back! U ktheva pe shkollës tash. U ktheva pe shkollës tash edhe... Nuk e fort një ditë e mirë, dëshysh. Kur shkesh një shkollë, së është nëjse. Por dhe ma shumë jëmë knallë që këmë shku me shuk, ma shumë që këna nëjë që aty, se që... Se që nëjse në këmë sua. Pa lidi, vonë. Që vërte që pa lidi u konë sët, edhe u këtheva në shpesh tash me Hunger Book, me vuna i sensë, së po rrijet, me mësu së këmë që mësëj se ka vakë të i përmësime, sa alës në i mësëm se këna mësu kështë të rëndëseshëm, pra vështë të ndrojnë asë të tesha se shumë dëshysh. Wow! Dhe më thonë tash ma e lirë se me trenir ka. Edhe nësë ju pëqenë ma shumë videot me GoPro, ka lëzëni në komente se edhe mu pëmdo këtë kualiteti pak ma i mirë. Edhe është GoPro-ja është fisheye edhe fisheye lens, edhe ma shumë pëdo këtë ma mirë edhe me po që këtë offer do këtë ma shumë. Kështu që ka lëzëni në komente nësë ju pëqenë me GoPro me bo video. Pra shuk, që kjo video, që ta është vjen një video me BMW që e kom lo, se kom bo, së kom i gjizu, e kom i gjizu edhe një dit tjetër në fakt, ama kom i gjizu mirë me në gjizu shuk, edhe nuk o dollë shumë mirë, edhe s'ka po që amë dollë mirë, s'ka po të interesant kur gjë. Pra, që ta është edhe, që ta është pi qesë edhe që pi bashkëj që ato video që i kom bo sët, që kom, dhe me thonë që të pjesë tarë që dollin me BMW-së të e lo, se zdesha që am me qitë mrena video, se edhe më fund vlogut, mos arroni me këshur dhe më fund se kom ju kalëzut diçka, nëjse këshur në tash dhe më fund. And all the people say shok dhe shoqe, nësi këni këshur dhe info në mos arroni me bo subscribe edhe like edhe nukum me mujtë ma me postu shumë, nashta veç shtunën ose dilën në pushime se
ta shkolla, së më i me pështu eqë, se të më karru me një tash dhëtë me mësu ma shumë se është testi arritshmërisë, taj dhëtë na më regjistru një shkollë të mesme, dhe me thonë nuk kom ku shumë të lirë me bu video, ama kom më mënu ne mas shumë të me pështu video dhe më konë aktiv në YouTube, që që kom thonë pej fillimit. Pra, thjallë gjithë më në maj. Shimi video në rodhës, edhe mos arroni me bu like, subscribe, edhe turn on post notifications. Shimi video në rodhës.